Kur është dhe koha për zgjedhjen e presidentit, presidentes, u shpreh Aziri për Bota sot. Sipas tij, përbërja aktuale e Kuvendit nuk ka konsensus për zgjedhjen e presidentit. Nuk shoh mundësi të tjera e aq më pak një koalicion qeverisës mes Vetëvendosjes dhe LDK-së për arsye të shumta. Njëra ndër kryesoret është se këto dy subjekte politike nuk kanë besim te njëra-tjetra dhe se lehtë mund t'u përsëritet historia, thekson Haziri. Andaj, duhet një marrëveshje ndërmjet partive politike Vetëvendosje, PDK dhe LDK për një qeveri gjithëpërfshirëse. Ashtu siç e thashë edhe më herët, shihet se asnjë subjekt politik nuk dëshiron të bashkëqeverisë me Lëvizjen Vetëvendosje dhe në bazë të kësaj duhet të reflektojë edhe vetë zoti Kurti, përfundon për Bota sot analisti Nexhat Haziri. Ndërsa analisti tjetër Zejnullah Jakupi thekson se PDK dhe LDK janë bashkë kundër Vetëvendosjes, gjë e cila u dëshmua edhe dje gjatë seancës së Kuvendit, në përpjekjen e 11 të PDK, LDK, Listës Serbe dhe AAK ishin kundër formimit të një komisioni që të votojë në mënyrë të fshehtë. Në seancat e fundit u vërtetua se këto parti janë bashkë, nuk pranojnë votim të fshehtë. Ish-opozita duket se është e paorientuar, nuk është e gatshme për koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje ose të anojë sipas kalkulimeve të tyre. Kam frikë se mos ndonjë nga partitë i afrohet Lëvizjes Vetëvendosje, këtë e tregoi reagimi i Gani Gecit, kur kishte kuptuar se PDK do t'i shkonte kryeministrit Kurti për të biseduar rreth formimit të organeve të Kuvendit, prandaj secila reagon kundër Vetëvendosjes sipas dilemës së të burgosurit. Gani Geci reagon në të njëjtën dilemë, nënvizon Jakupi. Herë e sheh të mundshme koalicionin me Lëvizjen Vetëvendosje dhe thotë se do të ishte një koalicion i madh shqiptar, por për këtë vendos kryesia e partisë dhe e quan një koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje si të keqen më të vogël të mundshme, ndërsa me PDK-në kurrsesi, pra kur PDK i afrohet Lëvizjes Vetëvendosje fillojnë ankesat apo akuzat kundër Lëvizjes Vetëvendosje dhe e kundërta kur Vetëvendosja i afrohet LDK-së reagon PDK-ja. Të dyja kanë frikë se mos njëra nga partitë e mëdha po bën koalicion me Vetëvendosjen, shpjegon Jakupi për Bota sot. Më tej, Jakupi deklaron se Abdixhiku është i gatshëm të pranojë koalicionin me Vetëvendosjen nëse i ofrohet posti i kryeministrit. Teoria e tillë e njohur në shkencat politike paraqet një problem klasik në teorinë e lojërave, si dy individë, parti, mund të mos bashkëpunojnë edhe kur bashkëpunimi do të ishte në interesin e tyre më të mirë. Nëse LDK hyn në koalicion me Vetëvendosjen, në momentin e fundit mund të ndodhë që PDK-ja të ndihet e tradhtuar dhe të ofrojë më shumë kushte, më pak kushtëzime për koalicion, por nëse LDK-ja refuzon, atëherë opozita forcohet, sepse dy partitë e mëdha llogarisin për një opozitë të përbashkët PDK, LDK, AAK, Lista Serbe dhe minoritetet. Deklarimi i Lumir Abdixhikut se do të japë një përgjigje në letrën e kryeministrit Kurti duket shumë i cektë, sepse përmbajtja e letrës dihet, aty nuk ka detaje për ndarje të posteve. Ai thotë se do të shikojë në zyrë që nënkupton se do ta këshillojë me Këshillin e LDK-së. Kjo sugjeron se Abdixhiku do ta pranonte koalicionin nëse i ofrohet posti i kryeministrit, ndërsa posti i presidentit i mbetet Albin Kurtit, tha Zejnullah Jakupi për Bota sot. Por Jakupi hedh dyshime se LDK-ja është më e lidhur me PDK-në sesa me Vetëvendosjen. Të gjitha këto për momentin janë kalkulime, kjo pajtueshmëri do të ishte edhe konstruktive dhe ndarja e ministrive do të ishte shumë fluide, ndërsa institucionet do të formoheshin shumë shpejt. Një dobësi që e tregon Lumir Abdixhiku është fakti se ai dhe LDK-ja janë fort të lidhura me PDK-në, sikur në çdo hap këshillohen prej saj që të mos hyjë në koalicion me Vetëvendosjen, duke bërë akuzën e përbashkët se me Albin Kurtin nuk mund të qeveriset. Vetëvendosje nga ana e saj nuk ka ndikim në LDK siç ka PDK. Nëse do të thyhej ndikimi i PDK-së ndaj krerëve të LDK-së, atëherë ky koalicion do të bëhej brenda natës, përfundon analisti Zejnullah Jakupi për Bota sot. Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës do të mblidhet sot për të shqyrtuar letrën e dërguar nga lideri i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti lidhur me mundësinë e bashkëpunimit për formimin e institucioneve të reja. Nënkryetari i LDK-së, Anton Quni, tha se qëndrimi zyrtar i partisë do të bëhet i ditur pas përfundimit të mbledhjes. Për çështje teknike duhet të pyetet zyrtari për informim, qëndrimin do ta paraqes brenda kryesisë. Nuk mund të bëj publik para se ta diskutoj me kolegët. Sigurisht, kam një disponim, por do ta shpalos aty, u shpreh Quni për Indeksonline para mbledhjes. Ndërkohë, dje më 5 maj 2025, kryeministri në detyrë dhe lideri i Vetëvendosjes Albin Kurti i ka dërguar një letër kryetarit të LDK-së Lumir Abdixhiku. Në letër, Kurti nënvizon se sipas deklaratës së deputetëve të LDK-së është e domosdoshme një marrëveshje për të ecur përpara. Letra vjen në një kohë kur partitë politike ende nuk kanë filluar bisedat formale për formimin e institucioneve të reja. Ne sigurisht që kemi dallime në bindje politike dhe në politikat qeverisëse, por koalicionet bëhen pikërisht mes atyre që kanë dallime, duke vënë në plan të parë të drejtat dhe ndryshimin e shtetit dhe qytetarëve, shkruan Kurti. Kjo letër po shihet si një përpjekje për të zhbllokuar ngërçin politik dhe për të krijuar një bazë për bashkëpunim institucional mes dy partive që aktualisht janë në opozitë.